TIRANA EAST BUS TERMINAL pritet të jetë terminali Juglindor i autobuzëve në Tiranë. Pamjet në 3D janë publikuar në vitin 2018, teksa terminali ishte parashikuar të përfundonte brenda vitit 2019. Terminali është i projektuar në 14.000 metra katror dhe do të ndërtohet në zonën e Farkës, në afërsi të Unazës së Madhe dhe autostradës Tiranë-Elbasan. Në të do të stacionohen të gjitha hyrje daljet e autobuzëve ndërurban dhe ndërkombëtar që vijnë nga krahu i rrugës së Elbasanit. Kompleksi i terminalit do të përbëhet nga ambiente të hapura, me ndërtesat kryesore e terminalit, e cila do të jetë 2 kate, ku do të jenë të vendosura hollet, sallat e pritjes së qytetarëve, biletarit, zyrat për kompanitë e transportit, si dhe bar kafene, e ambiente të tjera çlodhëse. Hapësirat e këmbësorëve dhe 2 katet e ndërtesës do të jenë të lidhura me platformat e terminalit nëpërmjet shkallëve fikse, atyre lëvizëse dhe ashensorëve. Ndërsa në pjesët e jashtme do të jenë të përcaktuara vendqëndrimet e autobuzëve sipas linjave. Googla.al